Gjykata e Tiranës vendos të rrëzoj kërkesin e grupit të Lulzim Bashës për të regjistruar statutin e kuvendit të dy shtatorit dhe të pezulloj procesin. Sipas gjykatës, më parë duhet pritur vendimi përfundimtar për çështjen e Vulës dhe Logos. Kryeministri Edi Rama thot se opozita po bëhet penges për reformat me blokimin që po i bën kuvendit. Në një takim në Pogradec, Rama tha se reforma në drejtësi i dha fund mitit të pandëshkueshmërisë. Ish sekretaria e përgjithshme e Ministrisë së Shëndetësisë, Joana Duro, u dënua me 4 vite burg për akuzën e korrupsionit. Gjykata dënoi me burg edhe ish zyrtaren tjetër, Laura Shteto, si dhe 2 persona të tjerë. Kryetari i bashkisë së Kuçovës mund të humbas mandatin për shkak se ka fshehur një dënim në Greqi për kalim të paligjshëm të kufirit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të ndihet nesër për të vendosur nëse është në kushtet e ndalimit. Furtun ndryshimesh në qeverinë britanike, kryeministri Rishi Sunak shkarkoi sekretaren e brendshme Suella Braverman dhe riktheu në qeveri si ministër të jashtëm ish kryeministrin David Cameron, që la detyrën për shkak të Brexit. Telashe në mbrojtje për kombëtaren shqiptare të futbollit, Arlinda Jeti do mungoi në përfaqësuese nga një dëmtim në ndeshjen e fundit me ekipin e tij Kluj. Trajneri Silvinho thret Jon Mersinaj që luan me Lokomotivën e Zagrebit. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se ardhët këtu në televizionin në Klan, ky është edicioni i lajmeve të orës 19:30. Me njerë do të ndalimi të kë gjykata e Tiranës, e cila ka vendosur sot të rëzoj kërkesin e grupit të Lulzim Bashës për të regjistruar statutin e kuvëndit të dy shtatorit dhe njëkosisht të pezulloj procesin. Si pas gjykatës, më parë duhet pritur që të meret një vendim përfundimtar për çështjen e Vulës dhe Logos. Gjykata civile e Tiranës vendosi këtë të hënë të rrëzoi kërkesën e Lulzim Bashës për regjistrimin e ndryshimeve në statutin e Partisë Demokratike të bëra në kuvendin e dy shtatorit të këtij viti dhe ta pezulloi çështjen. Gjyqtari Niko Rapi argumentoi nëpërmjet këtij vendimi se nuk mund të bëhet asnjë lëvizje tjetër deri në zgjidhjen përfundimtare të çështjes së Vulës dhe Logos. Gjykata konstatoi se pa u zgjidhur konflikti që është në gjykatën e lartë mbi kuvendin kombëtar të 11 dhjetorit 2021 të thirrur nga Berisha, nuk mund të zhvillohet dhe konsiderohet i vlefshëm asnjë kuvend kombëtar i mëpasshëm apo statut i ndryshuar. Me këtë statut, Lulzim Basha i dha vetes edhe të drejtën për të qenë kryetar i grupit parlamentar, por mos regjistrimi i tij e komplikon juridikisht çështjen. Pikërisht çështja nëse Basha mund të ushtrojë të drejtat e kryetarit të grupit i ndan palët, të cilat e pranuan vendimin për pezullimin. Përfaqësuesit e Gazmend Bardhit, që drejton grupin parlamentar, thonë jo. Ëndra e Lulzim Bashës, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kundër vullnetit të deputetëve demokratë, do vazhdoj të qëndroje mbyllur në sirtarin e Lindita Nikollës. Ndërsa pala e Lulzim Bashës thot se pavarësisht se ndryshimet statutore të dy shtatorit nuk u regjistruan nga gjykata, ato mund të vijojnë të zbatohen. Organet statutore të Partisë Demokratike, duke filluar nga kryetari dhe çdo strukturë tjetër poshtë-kryetarit, vazhdojnë të kenë funksion pavarësisht vendimit të gjykatës. Dhe partia vazhdon të funksionojë me të njëjtat teoritë. Grupi i Gazmend Bardhit sqaroi me një reagim se në këtë mënyrë gjykata nuk e njohur Lulzim Bashën dhe kuvendin e tij të dy shtatorit, dhe nga ana tjetër njohur grupin e deputetëve të Bardhit si pal, duke përfaqësuar kështu në gjykim Partinë Demokratike. Por pala tjetër thot se me këtë vendim gjykata provoi se Lulzim Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Gjatë seancës ka pasur debate me spalve për çështje të karakterit procedural. Avokatët e Partisë Demokratike zyrtare kërkuan përjashtimin e gjyqtarit, por kërkesa e tyre u rrëzua. Kryeministri Edi Rama thot se opozita po bëhet penges për reformat me blokimin që po i bën kuvendit. Në një takim në Pogradec, Rama tha se reforma në drejtësi i dha fund mitit të pandëshkueshmërisë. Për herë të parë, por sërish pa i përmendur me emra kundështarët të cilët i ka cilësuar si e keqe e këtij vendi, Edi Rama ka komentuar reaksionin opozitar të bllokimit të parlamentit. Socialistëve të Pogradecit në asamblenë e këtij qyteti, Rama ju tha se opozita është ajo që e pengon shumicën të vë më shumë për vendin. Kundështarët tanë janë pikërisht pengesat që ne duhet të vazhdojmë të kapërcejmë, prandaj edhe këta demokratët me drejtë nuk shkojnë për protesta, edhe të tjerët futen nga penxheret. Më e mira është
ende e gjitha për para, kurse më e keqa, ne ka marrë të keqen ne, dhe ja ka marrë të keqen shqiptarve një herë për gjithmonë. Pakë të shumit, siguron se nuk do të kishte as reforma në drejtësi, e cila ka rëzuar mitin e pandëshkueshmërisht me strukturën e posaçme antikorrupsion, që kur të thërret, si pas Ramës, nuk e zgjidhje tjetër veç të shkosh. Nuk ka bërvaki që në Shqipëri të funksionoj një trup drejtësie që nuk pyt as kush je, as e më kë je, as a lart je dhe të kërkon të paraqitesh. Për herë të parë Rama artikulon dhe mundësinë që mund të mos jetë në krye të shumicës deri në 2029-ën, afat deri kur ka premtuar që biznesi i vogël do të ketë zero taksa, zero TVSH. Taks qendrore dhe TVSH zero. Dhe do të rritë zero deri në 2029-ën. Nëse s'do jem unë, e vetmja arsye që mund më rikthej këtu te ju të them çoni tani ti rrëzojmë këta, domethënë Partia Socialiste është po prekën taksën e biznesit të vogël. Rama përsërit se turizmi është pika më e fortë për rritjen ekonomike të vendit, që është e qëndrueshme dhe këtë sipas ti nuk e thot qeveria, por FMN. Sot kemi në dorë raportin e Fondit Monetar Ndërkombëtar që thot shprehimisht që Shqipëria ka një nga ekonomitë më rezistente të rajonit. Fakti që leku ka arritur sot të barazohet me euron tregon prapë për një ekonomi rezistente. Rritjen e pagës minimale e cilëson sukses të qeverisë së tij, ndërsa premtimi për rritjen e pagës mesatare në 900 euro siguron se ka ndikuar dhe në rritjen e pagave në sektorin privat. Dalimi tani tek Sali Berisha, i cili ka qenë sot në Kavaj, ku ndër të tjera i ftoi qytetarët që të ngrihen për të rrëzuar këtë qeveri. Sali Berisha. Të ngrihemi sot si të ngritën atë vit, djemët, burrat, kundër në tegës diktatur që kishtë njohër Europa, Edi Rama. Lidhjet tua me krimin janë universalisht të njohëra. Besoja dhe besoja se alternanca e pushtetit është kusht që një vend tjetojnë demokraci. Por imbajtë e ti ato lidhje dhe ju shqeve me pushtetin që mban, ti bën gjemën Shqipërisë. Dhe vërteta është se këto 10 vite, nofta pas diktatorit Enver Hoxha, është gjëmbërsi më i madh i Shqipërisë dhe kombit shqiptar në histori. Kaosi dhe tensionet kanë shoqëruar përsëri edhe këtë të hënë jetën parlamentare. Berisha dhe Bardhi kanë paralajmëruar majorancën se parlamenti nuk do të ketë normalitet derisa të plotësohen kërkesat e opozitës. Ndërkohë, ata nuk kanë preshtuar edhe grevën e urisë. Edhe kjo hënë nuk ofroi asgjë ndryshe nga java që lan pas. Kaos e tension në kuvend. Dyrët e kryesisë së parlamentit nuk u hapën për deputetin demokrat Edmond Spaho, të cilin garda nuk e lejoi të marrë pjesë në mbledhjen e grupit parlamentar të thirrur nga Gazmend Bardhi, me argumentin se është përjashtuar për 10 ditë nga punimet e kuvendit. Është bërë si parlamenti gardës, edhe i linditës. E ndërsa Spaho detyrua të largohej, Komisioni i Sigurisë, ku pritet të raportonte kryetaria e Shishit Vlora Hyseni, u vënë nën kontroll nga opozita. Të vlerësoni opozitën, të konsideroni opozitën. Flamur Noka ul në vendin e kryetarit, teksa Nasip Naço kërkoi nga opozita vijimin normal të mbledhjes. Do ta lejoni një demokratike ta shkruajmë të sa. Presha do vit raportoj për mbledhjet dhënave të tij. Ne kemi kërkuar. Për shkak të kaosit në sallë, Naço u detyrua të ndërpres mbledhjen e komisionit të sigurisë dhe tash vendos mbajtjen e tij online. Në orën 14 do merrni edhe linkun, ne do vazhdojmë online. Ne lajmja në dhënave të tij si që vjen. Pas bllokimit të komisioneve dhe mbledhjes së grupit në zëri, si Berisha ashtu edhe Gazmend Bardhi paralajmëruan majorancën se nuk do të ketë normalitet deri në rikthimin e kushtetueshmërisë së opozitës në parlament, duke mos përjashtuar edhe grevën e urisë. Qyneser janë të gatshëm. Parlamenti ekziston si ndërtesë dhe grupi i fuqishëm i opozitës që mbron kushtetutën. Po na nxisin të shkojmë drejt akteve ekstreme. E teksa, Berisha e Bardhi ftuan majorancën të reflektoj pas konstatimeve në progres raport dhe qëndrimeve të ambasadorve në Tiranë. Socialistët për të shmangur për plasjet në përkomisione, vijuan sërish me mbledhjet online.
Ministri për Europën dhe punët e jashtme Iglias Ani mori pjesë në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të BE-s dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku konfirmoi përkushtimin e palëkundur të Shqipërisë në rrugtimin e saj europian. Nëse BE forcon rolin e saj global në promovimin e sundimit ligjit, suksesi i saj në rajonin ton është vendimtar. Ka ardhur koha që Ballkani Perëndimor të jetë një partner në tryezë për të diskutuar sfidat e përbashkëta të sigurisë. Kemi nevojë për më shumë akses në organet e BE-s për të përballuar kërcënimet e sigurisë, u shpreh kryediplomati shqiptar. Paranisjes këtij takimi në Bruksel, Asani zhvilloi takime me ministrin e jashtëm të Spanjës dhe komisionerin e BE-s për zgjerimin Varhej. Ish sekretaria e përgjithshme e Ministrisë Shëndetësisë Joana Duro u dënua me 4 vjet të burg për akuzën e korrupsionit. Gjykata dënoi me burg edhe ish zyrtaren tjetër Laura Shteto, si dhe dy persona të tjerë. Gjykata e posaçme gjeti fajtore ish sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro dhe e dënoi atë me 4 vjet të burg për akuzën e korrupsionit sipas kërkesës së SPAK. Duro do të vuajë në qeli 2 vite 8 muaj burg si pasojë e gjykimit të shkurtuar. Për të njëjtën akuzë, gjykata dënoi me nga 1 vit burg ish zyrtaren tjetër Laura Shteto, inxhinierin Silvi Shehi dhe biznesmenin Vladimir Topi. Edhe këta do të përfitojnë nga ulja e dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Duke referuar hetimeve, SPAK thot se administratori i kompanisë Drikon skorruptoi ish sekretaren e përgjithshme, duke i dhënë asaj nëpërmjet inxhinierit të kompanisë Silvi Shehi 330.000 lekë në këmbim të fitimit të një tenderi me vlerë 800.000 lekë. Vlerat monetare sipas prokurorisë u dorëzuan Duros nga vartësja e saj Laura Shteto dhe u sekuestruan gjatë arrestimit në zyrën e saj. Hetimet për rastin u ndan nga një procedim tjetër ku u kap në përgjime rasti korruptiv. Çështja e masës sigurisë ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha ka shkuar në gjykatën e posaçme të apelit. Avokatët e tij bën sot ankimim, ndërsa Berisha refuzoi sot njoftimet e gjykatës për vendimet e tij. Ish-kryeministri Sali Berisha nëpërmjet avokatëve të tij dorëzoi këtë të hënë ankim të plot kundër vendimit të gjykatës së posaçme, që caktoi dhe më pas miratoi ndaj tij masat e sigurisë detyrim për t'u paraqitur dhe ndalim dalje jashtë vendit. Dorëzimi i këtij ankimi jep fund një sage me njoftimet dhe mosmarrjen ndjeni apo mospranimin nga ana e ish-kryeministrit të njihet me vendimin e masës së sigurisë. Gjatë ditës gjykata e posaçme dërgoi me postë në dy adresat dëftesat e komunikimit të ndryshe shkresat për vënien në dinit e ish kryeministrit për vendimet dhe sbardhjen e tyre, të cilat u kthyen më pas me nënshkrimin e refuzuar. Gjithashtu, gjykata i dërgoi të njëjtën shkresë edhe avokatëve të ish kryeministrit, Sokol Mëngjesi dhe Genz Gjokutaj, të cilët në orën 15:50 minuta të kësaj të hëne, dorëzuan në sekretarinë e gjykatës ankimin e plot kundër vendimit. Tashmë betejë e radhës do të zhvillohet në gjykatën e apelit, e cila pritet që pas administrimit të ankimit të caktoj gjyqtarin dhe datën e shqyrtimit të ankimit për shuarjen e masave të lëshuara. Vet ish kryeministri i ka konsideruar ato si antikushtetuese sa ko janë marrë paleje në kuvend, siç detyron ligji kur një person gëzon imunitetin e deputetit. Ish kryebashkiaku i Fierit, Baftiar Zeqa, ju pyet nga hetues të prokurorisë posaçme për rreth 1 orë këtë të hënë. Në dalje të SPAK ai nuk komentoi mbi arsyet e dëshmisë dhe interesin që kishin hetuesit. Por televizioni Klan mëson se ai është pyetur për çështjen në hetim të ish ministrit Arben Ametaj. Nga hetimet Zeqa i rezultoi të kishte patur kontakte me ish ministrin që tashmë është në kërkim, ku ky i fundit i kërkonte të priste në takim 11 vite më parë Mirel Mërtirin. Në një reagim më herët Zeqa i ka mohuar misin me Ametajn dhe ka thënë se nuk kujtoi për takimin e kryer. Flasim tani për kryetarin e bashkisë Kuçovës, i cili mund të humbas mandatin për shkak se ka fshehur një dënim në Greqi për kalim të paligjshëm të kufirit. KQZ do mlidhet nesër për të vendosur nëse është në kushtet e ndalimit ose jo. Kur ishte 17 vjeç, kryetari aktual i bashkisë Kuçovës, Kreshnik Hajdari, rezulton se ka kaluar kufirin me Greqinë në mënyrë të palishme, e për këtë arsye është dënuar nga drejtësia greke me masë riedukimi e qortimi.
Por ky dënim nuk është reflektuar në formularin e vetë deklarimit që buron si detyrim nga ligji dekriminalizimit. Nuk dihen arsyet përse Ajdari nuk e ka bërë këtë deklarim, por në përfundim të verifikimit që ka bërë si brenda ashtu dhe jashtë vendit, Prokuroria e Përgjithshme ka vënë në dieni përmes kësaj shkrese Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për këtë fakt. Në pranitë të pandehurve Kreshnik Ajdari, i lindur më 29/7/1982 në Berat, Shqipëri, i bashkëgjykuar i mitur, shpall fajtor me masë rjedukuese të qortimit. Komisioneri Qendror i Zgjedhjeve ka thirrur një mbledhje të martën për të marrë në shqyrtim verifikimin e bërë nga organi akuzës dhe për të marrë një vendim për kryebashkiakun Ajdari. Në ligjin e dekriminalizimit, vepra penale e kalimit kufirit si dhe dënimi me masën e riedukimit, por dhe koha e kryer e saj 24 vite më parë, nuk hynte veprat që e ndalojnë kandidimin e Ajdarit për funksione publike. Por në rastin konkret, ajo që vlen të diskutohet është fakti që ai e ka fshehur këtë dënim dhe nuk e ka deklaruar në formularin e vetë deklarimit, por për vlerësimin e kësaj çështje duhet vendos gjykata, nëse do ta cilësoj vepër penale ose jo. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ishte në Lyon ku takoi sekretarin e përgjithshëm të Interpol. Ai theksoi se është bërë nevojshme marrëveshja e ekstradimit me Dubai në mënyrë që kriminalët shqiptar që fshihen atje të vijnë përpara drejtësisë. Ministri i Brendshëm Tauland Balla zhvilloi sot një takim me sekretarin e përgjithshëm të Interpol Jürgen Stock në Lyon të Francës. Gjatë këtij takimi, Balla vuri theksin në nevojën e një marrëveshje ekstradimi me Dubai në mënyrë që të vijnë para drejtësisë bosët e krimit. Kemi tashmë një listë personash në kërkim nga drejtësia shqiptare për krimet e rënda të cilët fshihen prej vitesh, siç janë një numër i caktuar personash në Emiratet e Bashkuara apo në Amerikën Latine, ndaj të cilëve, së bashku me Interpolin, na duhet t'i japim fund pandeshkueshmërisë. Ekstradimi i tyre drejt Shqipërisë duhet të realizohet sa më shpejt. Ministri i Brendshëm vlerësoi punën e përbashkët me Interpol dhe vuri theksin të nevoja për të goditur krimin e organizuar. Që për vitit 1991, Shqipëria bashkunon me Interpol për gjurmimin e personave të kërkuar dhe jo vetëm. Vetëm 67 kopshe nga 90 jo publik të auditura rezultojnë të funksionojnë konform ligjit duke përmbushur të gjitha kriteret. Ministri Amanasteliu tha se 10 prej tyre nuk kishin fare licencë. 10 kopshte private në Tiranë, Lush, Një Vlorë dhe Durrës janë konstatuar pa licencë nga Ministria e Arsimit. Nga 90 të inspektuara që pas dhunës të denoncuar nga emisioni Stop në televizionin Klan, dhe një 3-vjeçare nga Edukatoria. Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu në një konferencë për media, teksa bëri publike të dhënat e punës së task force-s së ngritur për këtë çështje, tha se 13 subjekte të tjera jo publike rezultojnë se e ushtrojnë veprimtarinë me statusin e qendrave ditore apo komunitare për fëmijët, por nuk kanë licencë për kopsht. Në rast të mos plotësimit të dokumentacionit gjop në vlerën 500.000 deri 1 milion lekë të reja dhe ndërprerje e menjëhershme e veprimtarisë. Që rastet të tilla dhune të mos ripërsëriten më, Ministria e Arsimit dhe Sportit ka vendosur të reformojë arsimin parashkollor. Standardet të reja për kujdesin, edukimin dhe arsimimin e fëmijëve deri në 6 vjeç në institucionet e arsimit parashkollor. Po ashtu pritet të vendosen edhe standardet të reja për punësimin e edukatorëve. Një kornizë e re e vlerësimit të cilësisë në arsimin parashkollor me standardet të reja për punësimin dhe edukimin në vazhdim të edukatorëve. Për të ardhur në ndihmë prindërve, Ministria e Arsimit ka publikuar në faqen e saj në internet edhe listën e kopshteve private të licencuara. ...38 subjekte tregtare janë kapur këtë vit me produkte ushqimore të skaduara. Një nga shqetësimet e vazhdueshme të konsumatorëve shqiptar janë produktet e skaduara. Sipas informacioneve të marra nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, përgjatë vitit 2023, ka një rritje të subjekteve që tregtojnë produkte ushqimore për te afatit të tyre të përdorimit. 38 subjekte janë kapur këtë vit me produkte të skaduara, nga 22 të konstatuara një vit më parë. E përkthyer në mall, përgjatë 10 muajve janë gjetur 3.77 ton produkte ushqimore të skaduara. Problematikat më të mëdha e kemi konstatuar në njësit e vogla tregtuese të produkteve ushqimore. Rritja e rasteve sipas AKU vjen edhe si pasojë rritjes së denoncimeve nga vetë qytetarët. Nga inspektimet në teren rezulton se më problematike janë produktet me origjinë shtazore. Zakonisht janë mishi dhe në produktet e tij, qumshi dhe në produktet e tij, çokoladat, produkte pasi rastet më të shumta të tregtimit të produkteve të skaduara hasin në qytetet e mëdha.
Normale që Tirana ka një numër të madh operatorës të biznesit ushqimor, edhe problematikat që hasin janë edhe më të mëdha, pa përjashtuar Durrësin, Fierin. Për të shmangur abuzimet dhe pasojat që sillën në shëndet një produkt i skaduar, AKU bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë çdo rast parregullësie që hasin tek produktet. Dalemi në Kosovë, ku opozita atje vion të kundështoi draftin e asociacionit pranuar nga qeveria. Flamurit e Kosovës të vendosur në objektin para qeverisë janë zvendësuar me një flamur tjetër me dy yje dhe një pjesë e territorit me ngjyrë të bardhë, e që simbolizojnë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Dardan Molliçaj nga PSD ka thënë se drafti i asociacionit i pranuar nga kryeministri Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić në thelb e shbën 17 shkurtin. Nga sot edhe flamuri i Kosovës nuk mund të jetë i njëjti, që është ndarja nga Republika Qytetare në Republikë e cila ndahet në dy etni e në konflikt të vazhdueshëm mes njëra tjetrës. Ka paralajmëruar për shkallëzim të aksioneve të aktivistëve të PSD-s. Albin Kurti tash nuk e ka shpëtuar Kosovën, po e ka shpëtuar pushtetin e vet, saqë e shkatroi Republikën e Qytetarëve. E gjatë largimit nga protesta ata u konfrontuan me policin, pasi refuzuan t'u japin flamujt, të cilët i hoqën nga objekti i qeverisë. Mirë jemi tek bota, ndalemi tani në Britani dhe flasim për qeverinë britanike, e cila është përfshirë nga një furtunë ndryshimesh. Are you getting sacked for telling the truth, Home Secretary? Suella Braverman nuk është më sekretare për punët e brendshme e Britanisë së Madhe. Kryeministri britanik Rishi Sunak njoftoi këtë të hënë riorganizimin e kabinetit të tij ku Braverman nuk do të jetë më pjesë. Postin e saj do ta mbajë sekretari i deritanishëm James Cleverly, një mbështetës i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare i cili vizitoi Tiranën një muaj më parë ku mori pjesë në samitin e procesit Berlinit. Ajo që po konsiderohet si një lëvizje e fuqishme është rikthimi në qeveri i ish kryeministrit David Cameron, i cili dha drejtën pas referendumit të 2016-s që nxori Britaninë e Madhe nga Bashkimi Evropian, pasi ishte kundër Brexitit. Cameron po me një qasje pozitive ndaj Shqipërisë do të jetë në krye të punëve të jashtme të Mbretërisë së Bashkuar. Një prej shkaktareve kryesore të kësaj lëvizje ishte Braverman, popullariteti së cilës ishte në nivelet më të ulta të dekadave të fundit për një antare të kabinetit qeveritar britanik. 43 vjeçaria u përfshi së fundi në një furtunë kritikash pasi i quajti manifestime të mëdha pro-palestineze në Londër, marshime urrëtie kundër Izraelit, duke bërë edhe thirrje për një ligj për ndalimin e tyre. They are hate marches. Të tilla deklarata diskriminuese ajo ka bërë edhe ndaj emigrantëve shqiptar, të cilët i quajti kriminal, duke shkaktuar edhe polemika të ashpra me kryeministrin Edi Rama. Mbyllja e spitalit kryesor në Gaza vën në rrezik jetën e dhjetra të porselindurve. Organizata Botërore e Shëndetësisë jep alarmin se dhjetra të porsalindur rrezikojnë të humbin jetën në Gaza pas ndalimit të funksionimit të Spitalit Kryesor Al-Shifa. Është fjale për 36 foshnja të shtruara në reanimacion, të cilët kanë nevojë për përkujdesje intensive. Për më tepër, në spitalin me 500 shtrëdhër, marrin ndihmë të specializuar pjesa më e madhe e banorëve të Ripit Gazës. Kompleksi është dëmtuar rënd nga sulmet e vazhdueshme të ushtrisë izraelite nga toka dhe nga ajri. Tel Aviv thotë se Hamasi ka një qendër komandimi në këtë spital, çka është mohuar kategorikisht nga militantët palestinezë. Pas mbylljes në këtij spitali Turqia ka vendosur të vinë në ndihmë pacientëve palestinezë duke ngritur një spital të përkohshëm në territorin egjiptian në afërsi të pikës kufitare të Ramallahut. Ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian dhe ata të Ballkanit Perëndimor ishin të pranishëm në një mbledhje të përbashkët në Bruksel ku diskutua edhe për krizën në Gaza. Kryediplomati i Unionit Josep Borrell bëri thirrje për zbatimin e pauzave të luftimeve për t'i hapur rrugë operacioneve të ndihmave humanitare. Këtu u përfunduam këtë edicion lajmesh, zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.